Good evening, everybody. I'm Fistix the Chiri, and I'm gonna be your host tonight. Ladies and gentlemen, tonight you're gonna witness the most anticipated match in history of professional referee in heavyweight in acting. Let me present the actor in the left blue corner. He's well known as a big bear man. He played in more than 100 performances, and in 98 of them, he died in the ring. Ladies and gentlemen, Baruch Yaku! Our next fighter, in the red right corner, he's a dangerous actor, weighs only 80 kilograms, but he's in a good shape and full of energy. He comes straight from Pristina, so be careful. Bismillah Mujahid! And now, hot, sexy girl who prefers nudistic beaches and likes to party. She comes from Krasnopodratye Preševo. Attention! She's going to conquer the little theater, ladies and gentlemen. Ata Selimi! And now, the little big man, well known in Bosnia as Shipta, the man who is going to solve the political problems in that strange country, the actor in 2 languages. Believe it or not, Alban Ukay! And now, the big golden whale. He plays in every performance, in every theater in Pristina. He has more than 100 projects at the same time. Something unusual for Balkan. Ladies and gentlemen, how we say Shkup and Shkoder, Adrian Morina! When you need him, he's never there. But he comes when you don't expect him, like Hurricane, the master of Turkish theater. Ladies and gentlemen, the greatest, Salahattin bin Ali! And now, the actors who come directly from red carpet of famous world festival, the woman in needle category, who everybody dreams to be like her, to be she loves theater. That's why it's she with us tonight, Irene Vinta! Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
Dëshironi pini diçka po tani? Jo, faleminderit nuk kam dak, është mirë përshëndetje në përgjithë vërtetisht. Atëherë besoni se unë edhe doktori që kemi dorë grisër, a? Jo. Është tu ai? Jo, pas darkës dori me kalamajt për një shëtitje të vogël. Do i bëj edhe aty mirë përshëndetje. Besoj që po. Më duket po mirë. Jo, nuk është ai. O, zoti! Si jeni? Së ndalova pakës në shkronjë. Mirë mbrëma, zoti krye prefekt. Veni këtu, një punë. Po gjerë me një pikë. Në qytetin tonë mbretëron përgjithsisht një frymë e tolerancë dhe bashkëpunie. Dhe kjo vjen nga që na lidh e na bashkon një çështje e përbashkët, e cila intereson thelbësisht të gjithë qytetarët e mirë. Stabilimenti banjave po. Po, kemi stabilimentin tonë të mirë, bukur. Bani më fjalën time zoti redaktor. Banja do të banë, kushti të në lorë për jetën në qytetin tonë. Ashtu thot, edhe doktori. Sa për parim të çuditshëm ka bërë qyteti me këto pak vite, ka para, jetë, televizje, çmimi i shtëpive dhe i tokave po rritet për ditë ndryshim për shtëpi dhe për tokë. Atëherë artikulli doktorit vjen tamam në çastin e duhur, apo jo? Duar prapë ndonjësa. Po qëndimet. Shpjegon të kushtet higjienike dhe të pavarta të qytetit tonë. Se mëna ndonjë thunë? Jo, as pak. Por mendova të lëm për pranverë, sepse tani njerëzia fillojnë të kërkojnë vende për të veruar, apo jo? Ja të zonë edhe një shabet tjetër, e ka të rrugës për krauë se do të vetë vitë jashtë ashtë një mënyrë. Po nuk shikon të. Në qenë këtë vjetër, rrejtë të gëstisi me një punësh. Jo, faleminderit, nuk jam për gustira. Se i lotër jenë, se i zurë jenë, kur shumë se përjetoj një jetë bukur. Një botë e re, po linë. Vërtet, ashtu besoni? Po vërtet, të lutë, po ne... Ti nuk e dalë se nga shtëpia dhe pionerë në syrë, dërsa më pyet mua që ka vjetuar i syrgjinosur atje në polin e verirë. Po, atje, ku nuk shikoja asnjë njeri, ku nuk dëgjeja asnjë fjalë gjallë. Po, më duket sikur se u transportohemi i qytet shumë të madh. Ju e dini qytet madh? Po, e di se qyteti ynë është i vogël në krahasim me qytetet tjera, por këtu ka jetë. Ka gjallëni, këtu ka gjithë rëni, që dhe këtu ta kam fjallën. Pjetër, mos jeri pas tjeri këti? Jo, e të thash. Pastaj, sa jemi gëzuar kur zgjohen më në qezë herët dhe e shofë sofrën e shtruar. Po ty, kotë flasti, nuk e di se që është uria. Po, urie vërtet, po ne atje në verije kemi patur punën shumë pizë dhe duhet të ta shtrëngonim rrujtin. E kisha shtruar, po kisha haruar fare. Se, tani është kohë të vashme? Jo, nuk është, po duhet jenë në kushtet pak për normale. Se gjona normale pas ka këtu? Po ka diçka pjetër, po nuk mund të ta them tani. Që është e që përpiqesh në fshitësh? Po se jam drejtori i stabilimentit dhe duhet të domos? Edhe unë, ndërsa jam mjek i banjeve, duhet me domos, por nuk është kohët kasafytimi. Jepni mësime edhe në shkollën e natës. Po, zotri, çdo mbrëmje nga 2 orë. Dhe 4 orë në ditë. 4 orë, 5 orë në ditë. Edhe një mëri testër, sa Po, shumë për pyet kontroluar. në një varë testesh. Po, kam punë, po, më pëlqen. Ju pëlqen? Natyrisht, sepse lodhe ma shumë, pastaj flajmë një natën. Pas keni bërë shumë më kate motër. Kate? Po, priti nga tham ram në kishë. Perëndia në mundon me punë nga mëkatet që kemi bërë amin. Kjo është një gënjeshtë, zotri, e shenën? Duhet themi gënjeshtra në shtëpi, gënjeshtra në kishë, gënjeshtra në shkollë, vetëm gënjeshtra. Falë, që një është duke atë gënjenë. Po, natyrisht, derisa i tregojmë fëmijëve një muri prallash në cilat s'besojmë as Keni vetë. drejt plotësisht. E po, unë si kam fundit, po të kisha fundit të filloja një shkollë sipas planit tim. Nëse e keni ndërmend që bëni një gjë të tillë, mund t'ua lëshoj shtëpinë e vllau tim, është thjesht e zvrasur. Vërtet? Po, nuk mendoj se do ta realizoj këtë plan së shpejti, po faleminderit shumë. Zojusha Stockman ka ndërmend të bëhet gazetare, apo jo? Gazetare? Kemi lajme të reja për qytetin? Ja, një zbulim. Çfarë zbulimi? Një zbulim i madh, Katrin. Një zbulim. Po na thuaj papa që është Po, keni duri pakës do të mësoni. Po, që nuk është këj vlla që t'ja shpjegonje.
Po, a nuk kemi besuar të një si qyteti ynë, banjat tona qytetit janë aq shëndetshme dhe u rekomandon të smurve për shërim? Po, e vërtet, po, ma? Apo, I kemi lartësuar me artikuj, me broshurë, mbi broshurë? Mirë, pastaj? Banjat e qytetit tonë, të cilat e kanë kushtuar atë shtrejt e dini ju se që janë të vërtet, Na tu hajde të ma shkretën. banjat tona, stabilementi ynë është një pusë smurtar. Banja tona, baba, pusurtaje. Banjat tona. Së është e mundur, doktor? Në për tani që pare një javë I kam dhe sot analizat I marrë dhe do të dërgoj pleqve të qytetit. Po, a thua shfar do të gjagjallë? Pa qatë do të gjagjaj dhe tjetë tepër I ngërduar që zbulua një që e spatë. Zotë doktor, I lutim, zotë doktor. A njët një lejen botoj një 2-3 fjallë për zërin e popullit se është mirë që njërëzia të mësojnë me njerë për këtë janë. Ska fjallë. Për bez, doktor, tani u bërë I pari qytetit. Një lutem, unë vetëm ka bërë detyrën time. A nuk mendoni që doktori meriton një mirënjohje publike? Ju lutem, nuk kam nevoj për paradat të tilla, ju lutem, mos ne. Doktor, kush ka marrë lavdata në vendin e ti të punës se është rritur rroga? Katerin, ja ta them këtu se si kur këshilli I stabilimentit banjeve, sjell vendim që të marrit rrogën, unë do ta refuzoj. Kategorin do ta refuzoj. Kur, Katerin? Për shëndetin tuaj, zotë doktor, për shëndetin tuaj. Sikur që e provuan në punën e gypave të banjit. Po, aty vërtet bërë një gabim, për do të ndreqet. Doni që punën do të mërë funda shtet, ha? Po, letërët ka për përfunduar, nisi. Po, në qofë se kini për krahin e medjave, po. Po, të lutem, pa, unë më duhet të prishti desha të bisedoj me ti vlla. Shpani, doktor, se kam dërmen të hapa dhe këtë qështi. Po, me anë të medjeve? Pa shumë rahat. Se drejtimin e zërit popullit e mora përsi për vetëm me një qëllim, që t'u afroj I turin këtyre borgjezve të zhyshku. Po, më keni thënë fillim se puna në zërin e popullit nuk shosjet, jenë punët tani. Po, vërtet atëherë detyruam të dorëzojmë armët, sepse ishte në rrezik mos të melojë spare stabilimenti banjeve, sikur të rrezojë klika zotrojësi. Mirë, tani kemi stabilimentin, dhe zotrin të nderuar sa duhen më. Po me gjithate u detyrohemi një mirënjohje të madhe. Këtë do t'u alajmë në ndere që për krasë. Nga një shtëpi e vogël e popullit, dhe pikërisht nga ky shkak, di që duhet klasave popullore. Duhet marrin pjesë edhe ato në drejtimin e punëve publike. Vetëm kështu, mund të zhvillohet ndjenja zotësisë, dinjitetit dhe ndjenja detyrës. Peticioni, unë them se edhe ata s'kam se të naqohen pastaj, zoti doktor, Faleminderit. I faleminderit shumë të tja Saksen. Nuk mund qej fjalë për të shpjeguar gëzimin dhe kënaqësinë që bashkëtarët e mi më respektojnë deri këtë nivel. Tani ndjenim duhet shkojnë qytet, që ta kërhat fjalët, ta bëjmë gati opinionin. Pa nuk ka nevojë të vraponi atë shumë se kjo duhet të ndreshet vetveti. O, zoti doktor, autoritetet punojnë shumë nga dalë. Nesër do t'i shkundi me anën e gazetës që të zgjohet. Zoti, kosh pa të hajnë drejtë taj. Të gjoni mua se unë kam një copë eksperiencë shkollën e jetës. Tani më tjeni, zoti doktor, mos harroni që prapa jush qëndrojmë ne qytetarët e varfër si një fortese patronditur.
Keni pas vetë, zoti doktor, shumicën kompakte. Falenderit, zoti Saksen. Miru pafshim, miru pafshim. Falenderit. Unë që tjetër. Kur të but, me ma. Kur të but. Sikur të thash, shkrimi yt nuk më ka bindur se secila banet tonë janë ashtë të liga. Je, Pjetër, je aq i bindur sa dhe unë, për nuk pëlqen ta pranosh të lejthim, sepse ti a kërkule kam që kypat e banjës të vendosën shumë poshtë, në fush. Mendo ti se s'ta kam kuptuar lojën? Stop, Glenn. Lojë! Qetësi! Koncentrim maksimal. Vosaro misansenin rritën tekst. Lojë! Po në nësosh është fakt që interesin personal lidhët plësish me interesin e bashkë qytetarë. Ngullkan që raporti ytë mos dalë para drejtorisë, mos votot e mos dalë shesh. Te përvon, Pjetër. Duhet me do mos! Ja, se tani ma e dim gati se të gjithë. Qëllë, të paten jo të paten. Edhe ata, shtypi i lirë dhe i pavarëm do të detyrojnë të mërë detyrën të të duhet. Që ke njeri fari, a ke menduar, zot këtë pasojët për ty ke punë. Pasoj për mua? Për ty dhe familjen tënde. Po, tekst! Më duke se erdi kohët të flas hapët, sa është kur në autoritetet, kritikon që vërtin, vërtet se të eliminojnë e persekuton, po kanë fare drejtë ma, se s'je i disiplinuar. Unë s'jem kam i disiplinuar. S'je! S'mesoj të kisha ruar se unë ka menduar, pjekë E ka merituar! Nuk është ashtë i tjetër kandidat krasoj me mua të. Ma dje ti ke arruar se unë jam i pari që ka vedh ide për themelimin e banjave të qytetit tonë. Unë kam patur ide i pari. Unë kam shkruar artikuj mbi të qështja. Tani duke pare shkoqër që e kërën ngritë, në këtër hapur të shpallës luft autoritetet. Nuk i duran autoritetet në Brërmikov e shikon shtremën që cilit zyrtar që ka një post me ranësi, pastaj e quna në ikun tënë personal dhe i vervitësh me çdo vjetë, me çdo armë. Po, tu ti përgërishtosh me të mos! Stop! 1, 2, 3, 4, 5! A je mirë? A më jo është dur shfaqen? Ha? Mirë. Afro? Boks! Ta ndaloj sekretarit dhe kur ta ndaloj një gjë duhet bindesh. Ti më ndalon, unë i njeri i shkencës mjek i banjave. Tu, nuk kemi të baj për çështje tilla të fardhua ti. Po çështje ekonomike o teknike? Po, për mua nuk ma të pala si e quan ti këtë çështje. Tjetër, unë e kam të drejtën time që të shfaqsh. Lërësha me dimit t'i bita dhe bita që është vjetë tjetër. Stop, kënde, ikatje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A je mirë? A je të tekstin? Thuj e pa. Ta ndaloj sekretarit. Afro! Tekst! Ta ndaloj sekretarit dhe ku ta ndaloj një gjë duhet bindesh. Tjetër, që ka marrosur fare, e ke ombur fare të ruan. E kam për mirën e familjes tënde. See the idiot talk. See the idiot talk. See the idiot talk. His name on a blackboard. See the robot walk. See the robot talk. See the robot write his name on a ballot. Do të mbesim pa buk, rrugëve, apo arrovi testet që kemi hequr në kohën e kaluar. Kujtoj pak të ma, kujtoj edhe mendohu mirë se do të na marrësh në qafë. E shef se çfarë arme i kanose një burit të lirë dhe të ndershëm. E E shoh. shef ka të se kjo është diçka shumë e E turshme. shashtë të turshme është të mërshme pa fjalë. Katerin, kur nuk lejoj që ta ullë zverkun në një zgjellë të këtil, Katerin. Zhurmë qëta. Zhurmë në shkolla, zhurmë në shtëpi. Zhurmë në qytet. Qyteti është ndruar një qëndinë. Nuk ka qenë pa kopshare, Regje.
Jetosh me Stokmanin nuk është edhe që thjeshtë. Domaj, përveç laboratorit vetë, nuk është shumë jaftë të shokë se çfarë ndodh jashtë. Jo, zoti Hofstad. Unë jam i ri me ndërgjegje. Se qeveria nuk urzohet duke u përsullur me anën e mediave. Atyre njerëzve as që ju hakari se çfarë shkruajmë ne mediat. Por pushtetet lokale mund bin fare lehtë, edhe me atyre mund bin njerëz të tjerë, më të parancishëm, dhe nga kjo mund të hapsojmë të gjithë, veçanërisht ne sindikalistët zotit Hofstad. Prandaj jam mësuar gjithmonë që në politikën lokale duhet të jesh në anën e shumicës zoti Hofstad. Bravo, tamam. The water's getting ready. Everybody ready? Yeah! For a new day. It's a new day. Celebrate and say, hey, hey. For a new day. Si pas një llogarie të shpejtë, rregullimi I stabilimentit të banjave do të na kushtojë 10 milionë euro. Shoqëria civile kategoria 52 kg. Shumë para për zotin, zoti kryefekt, ha? Atëherë do strëngohemi dhe kërkojmë hua komunale se s'kemi ku t'i gjejmë parat ndryshe. Mbrojtja e ambientit 42 kg, po këto para duhet t'i japin aksionarët e stabilimentit banjave, zoti kryefekt. Aksionarët nuk e kam takatin. Harxhimet duhet t'i heq I tërë populli. Atëherë puna na qenë ka fare ndryshe, zoti Vërtet kryefekt. po, vërtet po. Gjykata ekonomike kategoria e lehtë 42 kg. Dhe më keq është do dyron ta mbyllim stabilimentin e banjave. Ta mbyllim. Për 2 vjet me radhë. Derisa të mbarohen ndërheqjet. Integrimet e ekonomike kategoria e lehtë 42 kg. Po atëherë puna na qenë ka fare ndryshe, zoti kryefekt. Po doktori na I le fëmijët pa bukë. Po zoti Hofstad, zoti Hofstad paktën ju si keni lejuar një gjë të tillë? Zoti kryefekt. Nuk ka burrë me bole, po ka vetëm gra që mendojnë si ti për fëmijën dhe për familjen e tyre, e jo për fëmijën e bashkëtarëve të shtetit. Shumë bukur, thonë. Hajde, mama! Që të gojtë në punave! Se si është të kesh një grua në zonën punave! Hajde, Është mirë, fillimisht ta zgjellim një kryetar. Ja, nuk ka nevojë për kur kryetar. Nuk do gjellë një kryetari si li do I rregulloj bisedimin. Nuk do të ketë bisedime fare, do ta kryej fjalën time dhe u krye punë. Rregull
kryetar. E propozoj për kryetar, zotrin kryeprefekt. Ju faleminderit për propozimin e dhënë, por për disa shkaqe nuk jam në gjendje ta marr këtë detyrë. Prandaj, kisha propozuar kryetarin e sindikatës së pavarur të shoqatës botuesve, i cili ka besim plot. Zotri Jas Lakse. Mirë, rregull. Po sa pas qytetarët e vinë japin besimin e tyre, atëherë me gazet do frakojnë tyre. Sot janë flakse në gjynë kryetar. Eksperienca e gjatë e jetës më ka mësuar që masa edhe maturia janë virtytet kryesore qytetarit të nderuar, prandaj. Burimet morale, njerëzore, janë të helmuara nga një pus më qatë. Tani do të akumtoj rezultatin e votimit. Ky kuvend e shpall Dr. Stockmanin, armik të popullit. Armik i popullit! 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 And you could have it all. My empire of dirt, I will let you down. I will make you hurt. You are someone else. I am still right here. I wear this crown of thorns. Unë, kur të zhjojnë në gjësë, dua të shovetën pasyrë, jo si ti, si një hiç, si qi. Që sot të tjerë nuk kam pasur marrëdhënie me ty, nuk je vllajim, dhe tani kam një ardhmë për te. Në vetë të shkë. Katarin, laje pragun e derës suden. Sole kemi. Dyren tamam, ashtu si e vdesh.